Ka vepruar. Okej. Okay. Zotri Elezi, po nëse bëhet një komparacion me kohën aktuale, është një diametrisht është e kundërt, domosë ai përket edhe mundësisë dhe kapacitetit. Ka pas lufta, është kapacitetet e cilë ka, sepse për të parë atë themi mënyrën se si ka vepruar njësia mbrojtës Stafford me gjithë aparaturën e sigurisë, ka qenë në kohën ku në krye të qeverisë ka qenë zotri Isa Mustafa, ai cili vazhdimisht ishte atakuar nga militantët të subjektit politik vetëvendosje, ku më pastaj është ngritur edhe një nivel jashtëzakonisht i madh i reagimit edhe i përdorimit gjithë aparaturës dhe ku kanë interferuar edhe njësia e deminimit, të mënë bomb squad, e cila ka përti dhe vazhdimisht eskort në ish kriministrit Isa Mustafa, i cili të mënë është aktivizimi këso njësie, në vetë vete ka të reguar si rrezikshmëria apo kanusja e kriministrit atërshëm Isa Mustafa ka qenë shumë i lartë, në krahasim me gjendën aktuale të kriminalistit aktual, ku kemi vetëm një reagim të shkallës së parë, ku vetëm është ngritë gatishmëria dhe vigjilenca e njësisë së mbrojtjes Stafford në asistencë me njësinë reagimit të shpejtë. Pra në raport me Mustafën thëni se Kurti është më pak i rrezikuar në bazë të asaj se çka ka reagu institucionet e sigurisë. Ne kemi pas raste ku është mbyllur komplet një rrugë, ku në atë rrugë ka levizur pastaj edhe ish kriministri zotëri Mustafa, pra ka qenë një blokim total i rrugëve të kryeqytetit, qof nga shtëpia, por në qeveri, qof nga qeveria ndonjë takim. Në raport me zotin kriministin aktor zotëri Kurti, ka një dallim sa i përket aspektit të gatishmërisë së gjendjes së sigurisë apo kërstimit që është ballafaçuar tani kriministri aktor në krahasim me ish kriministin, po nuk duhet të harruar këtë një element që është mirë po të potencuar që asnjë nga këta pjesëtorë të mbrojtjes së afërt e kanë si hynor, më shumë e kanë punën është aspektin human, sepse e ndjen të obliguar vetë vetën që të përkujdesen për një personalitet. Mbrojtja afërt e ka për obligim së pari ta mbroj personalitetin, pastaj vetën dhe të tjerët. Më pastaj në mënyrë e ka për obligim që të larkoft edhe më dal e ka për obligim që VIP-ja se konsiderohet VIP-ja do të mrit destinacionin e tij në kohë dhe mënyrën më të mirë dhe më të shëndosh dhe më të sigurt në pikë. Pra, gjithë këtë punë që e bëjmë pjesëtarë policisë Kosovës, njësitë të specializuara, fatkeqësisht që 21 vite pas luftës, këta pjesëtarë policisë Kosovës nuk i kemi me sigurime shëndetësore. Fatkeqësisht, çdo kriminister vazhdimisht e proklamon që të ketë përkujdese për sektorin e sigurisë, për policinë e Kosovës, por në aspektin pragmatik, në aspektin e marrjes e një vendimit, në raport me ata djemë, sepse për të kuptuar punën e njësisë se mbrojtës Stafford duhet të jesh një nga personalitetet, për të po sa kompleks është kje punë. Po. Sepse janë briefingit e mëngjesit, janë mbledhje përpunimin informacioneve, më pastaj bëhet po, pregaditja. Natyrisht. Po, janë shumë specifike, por i qëndrojmë temës, zotë Nikshi, për të nashtuar më shumë nga eksperiencia juaj, sa është vështirë me e rujt një lider politik dhe si është ai momenti i rutinës ditore kur dhe merren kërcënime, do të dihet se diçka mund të ndodhë.